mos u habisni, ja një lloj trajtimi me çorape të lagura për gripin dhe ndaj të ftohtit. Mund të tingëllojë si një trajtim shumë i çuditshëm. Por sipas ekspertëve kjo metodë funksionon. Trajtimi njihet si një kompresor ngrohjeje, që do të thotë se është përgjegjësia e trupit për të ngrohur çorapet e lagura. Trupi reagon ndaj çorapeve të ftohta duke rritur qarkullimin e gjakut, i cili gjithashtu stimulon sistemin imunitar. Ky trajtim funksionon për të rritur refleksivisht qarkullimin dhe zvoglon bipopullimin në pjesët e sipërme respiratore, kokën dhe fytin. Ajo gjithashtu ka një veprim qetësues dhe shumë pacientë raportojnë se ata flenë shumë më mirë gjatë trajtimit. Por çfarë duhet të bëni? Hapi i parë. Futni palën e çorapeve në enën e akullit. Kur çorapet janë plotësisht të lagura, hiqini ato nga uji dhe shtrydhni ujin. Hapi tjetër. Vendosini këmbët tuaja në një kovë apo vask me ujë të nxehtë për të ngrohur këmbët tuaja. Lërini ato të qëndrojnë aty për 10 minuta, derisa të jenë të nxehta. Më pas, hiqini këmbët nga uji i nxehtë dhe thajini ato. Menjëherë vendosini në çorape të ftohta prej pambuku. Pastaj mbulojini çorapet e lagështa me çorape leshi të thata. Hapi fundit, shkoni direkt në shtrat. Sigurohuni që këmbët tuaja të jenë të mbuluara gjatë gjithë kohës, përndryshe trajtimi nuk do të funksionojë.